Një ditë pasi gjykata e Fierit vendosi masën e sigurisë detyrim parashitje, shefi i komisariatit të Patosit, Flamur Veliu, shpreti indignuar për arrestimin e tij. Veliu hedh poshtë akuzat duke deklaruar se testi i alkoolit është bërë në shkelje ligjore. Jam arrestuar nga ana e shërbimit të brendshëm, me pretendimin sepse unë kam drejtuar automjet duke qenë i dehur. Kjo nuk qëndron komisariatin e policisë. Kemi ndenjë rreth 2 ore gjysmë apo 3 ore. Dhe më bëri përshtypje një diçka, që për mua kjo është shkelje ligjore që unë nëse do të isha kisha konsumuar pije alkolike, duhet që të ishte bërë testimi ose në momentin që neve u konstatua kundërvajtja, ose gjatë kohës që unë u shoqërova në komisariat të policisë. Shefi i komisariatit të policisë së Patosit, Flamur Veliu, i kërkon shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesat, që të mos merret me njerëz si ai që nuk kanë asnjë pasuri, por të hetoj ata që janë pasuruar nëpërmjet korrupsionit dhe vjedhjes. Do të sigurojë shërbimin e brendshëm, duhet të merret më shumë me korrupsionin, me njerëzit që vjedhin, që kanë vënë pasuri, edhe më jep shkak. Ky rast që un kam qenë 2 herë shef komisariati, un kam një spirt shumë do thjesht 17-24 orë. Në një pallat të vjetër, ndërkohë që ata që kanë qenë në rolin tim sot janë bërë milionera, kanë vile, kanë biznese, kanë gjithçka kanë. Flamur Veliu u arrestua më 30 shtator pasi mjeti që ai drejtonte përplasi disa makina. Nga policia dhe forcat e shërbimit të kontrollit të brendshëm që shkuan në vendin e ngjarjes, u konstatua se kryekomisari ishte i dehur.